Nënë, që të bati atë? Pasi gjë, nëna po rin telefon, po më ha shumë koka. Që që goce? Ke zonë marë? Ke zonë marë ke kopshti? Mora, po qa janë këto? Po që që mi nënë po janë insekta ato që lëvizin ke kaka, po që të bëtë bon ty të she? Po jo, nëna, qa lëvizin janë kësu si të bardha. Që që mi nënë se më treme, thash se ke zonë mora, po pas zbakth ti. Zboks, po qa zboks ti jo, nëna? Po kështu mi nënë kështu, lëkur e tha që krijohet ke koka, po të shit marrë nona i shamë po ty e ne e eliminojmë direkt. Po qa shampo do m'japës si mua, se unë shampon e dua të bukur, edhe të mirë. Po mi nënë pa e bukur, pa e mirë, pra problematikën të zgjidh, shampo Purity pra nëne, ma të ka për t'i la nona, pa hajde të shi. Sampo Purity kundër zboksit nëna, pse ka dhe kundër zboksit Sampo Purity, se unë e dija vetëm për rënjën edhe atë të rritje, se ju këto përdorni në spi. Po sa mirë, hajde t'i lajmë tani direkt.